Unë jam shqiptar nga Ukrajina, nga një fshat, Karakurt. Ky është Mihail Siupur, një shqiptar i Ukrainës, i cili bashkë me bashkëshorten Kirano, po ashtu pjesë e komunitetit shqiptar atje, janë rikthyer në Pogradec në kërkim të gjurmëve të paraardhësve që lantrojet në shekullin e 16 pas pushtimit të plot osman. Iknë nga Shqipëria, Bullgaria, rojqin 200 vit. Pastaj nga Bullgaria iknë në Ukrainë. Bashkëshortës Siupur tregojnë se në fshatin Karakurt të Ukrainës jetojnë mbi 3000 shqiptarë që flasin shqip dhe trashëgojnë kulturën prej 400 vitesh. Na ambanëm kulturën të Shqipërisë. Ka kostyume, dëften në koncert dhe nërën të neva një gru, a bëri këti Skanderbekni. Së fundmi kanë hapur edhe një klasë ku mësohet shqip, si garanci që gjuha nuk do të harrohet kurrë, edhe pse historia i çoi në Odesë. Një shkollë të flasën dhe të shkruan, të këndonë shqip. Pjesa më e madhe e shqiptarëve të Ukrainës janë nga juglindja e vendit, ndaj edhe bashkëshortës Siupur kanë gjetur rrënjët e tyre në Pogradec. Unë do them botëve të vinë në një Shqipëri të shohim ky është bukur ishte. Thonë se janë siguruar që familja ta ruaj identitetin në çdo kohë. Dinë shqip të gjithë, dinë. Nga fshati duan të vinë. Ama të sheti ka luftë. Studiuesi Ledian Zeqollari thotë se komuniteti i shqiptarëve të Ukrainës është si arbëreshët e Italisë, duke theksuar trashëgiminë e kulturës dhe gjuhës së vjetër shqipe. Gjuha është pothuajse e njëjtë, me pak ndryshime, është gjuha e vjetër shqiptare dhe interesante është që ka një interes të madh për të vizituar Shqipërinë. Ata thonë se duan t'u tregojnë shqiptarëve të tjerë në Karakurt për vendin e origjinës në mënyrë që ta vizitojnë së shpejti.